Përshëndetje miq, mirë se rikthyehet përsëri në Akademinë Imperium. Sot jemi në një tjetër recetë të ditës me një ëmbëlsirë. Kemi shumë lloj formash se si ne mund kemi gatuar suflen, por një ndër këto është edhe kjo e jona. Ku paraprakisht kemi bërë gati pak kokos, pluhur, 20 gramshi, na duhen 40 gram miell, na duhen 120 gram sheqer, na duhen 180 gram çokoladë belge, që është 70.5% çokoladë fondente, na duhet gjalpi edhe 4 vezë. Pa unë kohë fillojmë me gatimin. Paraprakisht vendosim në banjëmari çokoladën që të shkri dhe ndërkohë fillojmë miksimin. Rajmë në fillim sheqerin. Po. Gjalpi është pak i ngrirë, por ne fare mirë mund ta lëmë edhe në banjëmari. E kalojmë pak, kështu siç është. E heqim edhe fillojmë me vaj. Çokoladën e hedhim tek veza që kemi vrarë, kuptohet që është kryer. Jemi edhe pak qumësh Pastiçerie. Okej. Pasi hedhim çokoladën, vazhdojmë edhe vaj. Pasi përmbojmë.